Kum pas problem me hemorroide. Dhe ndoshta me bo një foto është e ka mjekit pak ma lehtë. Edhe e kum bo foton. Qa foto më ka më ka postu në story. Apo të kujtohet naj rast ku e ke bo vetën horë në rrjetet sociale? Jam bo foto, jam bo me një foto. Me një? Me foto. Kum pas problem me hemorroide jashtë. Po? Edhe këtë që ma ke marrë me këtë mjekit, sa në, dhe ndoshta me bo një foto është e ka mjekit pak ma lehtë. Edhe e kum bo foton. Qa foto më ka më ka postu në story Facebook. A je tu bo hajgare? Ka si e gruja e, sa që ke një së jam të një. O ta zemrën o kuku për ty O kuku për ty Jo s'un e thom që canë Ka, ka që kum pos, dhe marrë kum shtyp 2-3 vjetë që më ka orë zë, se kum shtyp të mjeki, para mënu. Sa ose më patën e kum shtyp të folë. Unë me kon, unë me kon si ti në këtë rast, s'po di a i kisha fshi. Jo pse s'i kisha fshi rrjetin social që ka me fshi. E kum fshi, po veç. Ua. A muj me ditë sa veta e kanë pa qatë story, e? Një që në diçka, se një shte kum bërë story, kum një tjarë për me të ku të mjeki, po ma ke zorë për Më ka dhënë mjeku. O ku ku. E kom qitë foton e kom hypë jashtë. O ku gruja mas mas mjue, për e ka po gruja. O pas ka ma, pas ka marron se une, pas ka marron se une. O zot, o zot. Ej, shëndet paç gjithmonë, faleminderit shumë.